E Ti kam me të gjithë gjithë çunat banorët. sillesh ndryshe përveç meje. Me mu sillesh ma ftohtë nga të gjithë. Se me gjithë çunat që janë këtu mrena, kam pas një raport ndryshe, se janë këtu që më shumë, kam pas raport ndryshe se sa me ty, që ke ardhë ma vonë se ata. E vërtet. Ky është justifikimi, do të thonë që tash vetëm sukses. Ti përderisa na ja dham dorën njëri tjetrit dhe ti e rihape si temë, do me thonë që ti ke dashtë me shfrytëzu atë sen lojë, se ke mujtë mos me e rihap si temë, ti e rihape si temë. Çfarë të shfrytëzoj për lojë? Jo, unë për shkej te Kristi dhe pi kallzoj diçka shoqërore, ti Kristin shok nuk e ki se këtu e ke njoft Por Kristin. ajo iku. Po, ajo iku, amo jam të të shpjegu që prej atij momenti, unë do me thonë, jam ftohë prej teje. A din në qoftë se në fillim për shembull, Po ti prapë u kon- ftohtë ke qenë me që në fillim. Po mirë, po mirë, ti hyre mrena dhe më thirri mua atje, a më le mi pasur dyshimet e mia që ke ardhur këtu me përdor në situatë për lojë? Nuk e kom dyshime. I kam pas ato dyshime dhe thjesht kam dashur me të majt jo larg, jo me t'injoru, se kur të kom pa me hangër bukë, të kom thënë të boft mirë, mirë, mirë prapë mëngjesi, injorimi mirë është dita. ai zë. Po mirë, dhe ti ke këqyr punët e tua, nuk është që ti ke ardhur non stop Po unë me s'kam fol dashur me mua thënë në gjë. hapësirë tate, pra se i kam ditë mendimet e Po tuaja. ti, unë, shefi sa, e sekond, unë e kom qartësu që një gjë që më pengon prej çunave është me ardhë më prek ose me ardhë kur jam Po, te rast krevati. prek, rast biznes. Kur unë jam ulur në kolltuk ose jashtë në balkon, ti mundesh lirisht me ardhë me fol, për mu nuk ka asnjë problem. Ti je si krejt banor tjerë për mu, ta kam thënë. Po e dëgjove çfarë the tash? Unë thjesht kam Kisha dashur i me majt. mendjen, Po edhe normal i të kam pas distance, po ti- edhe unë prandaj ta jap hapësirën. Veç prej reagimit tem të parë, kur të kam pa ty, ti ke pa që unë kam pas dyshim për atë situatë. Po. Edhe thjesht e kam majt vendin Edhe tem. unë po të pyes, Kaq. a ke akoma dyshime? I kam dyshimet e mia. Po. Se unë sinqerisht për shembull e menoja që më doje jashtë, Jo. po mirë, po të flas unë. Si nga ftohtësia kur ika, si nga ftohtësia kur erdha. Prisja minimalisht për shembull paktën të vijet më thoje që e dje që s'do dilim bëhet qefi që u ktheve. Kaq, si gjithë banorët e tjerë. Edhe prap, Urime, unë u qova edhe erdha thash urime. Qa me bë? A me thonë vllai madh a kam Po jo, mos ka lidhje. Me lule për Mateo. S'ka lidhje, jo me tufë me lule ta zgjellon, mos u mërzit. Princess treatment, a don princess treatment me Jo, ta nuk e pru një di. buqet me lule dhe kështu të ja, jam çdo mëngjes mësuar ka ti një trajtoj buqet me gocat si lule. princeshe. E mirë pra, ti kur s'kam pse ti thënë- thush tjetrit? Veç një sekond. Bëhet qefi që si ke që ka princess treatment? Unë kur s'kam thënë ty, nuk du me ardhë më më fol, atë kam thënë je ketë sikur Jo, ke s'ma banor ke thënë. tjerë. Unë thjesht e kam majtë vendin tem, se i kam pas dyshimet e mia. Ti në qoftë se nuk e pas dyshime, në qoftë se ke desht me ardhë me fol, ke mujt me ardhë dhe me më fol për mu, s'ka pas asnjë kur nuk të kam thënë ik Mateo mos më fol. Jo, Unë i s'e ke kam thënë. majtë distancën tem se i kam pas dyshimet e mia. Përderisa unë kam dyshime, e maj vendin tem. Kaq. Ti ke dyshime që unë jam për lojë apo që të kam qef me vërtet? I kam pas dyshimet e mia, kaq. Nuk du me hik kësaj Po jo, jo, pune. po s'po flas për atë, po flas për tash. A ke dyshime që unë Kam po hala los dyshimet apo e që mia. unë pëlqej me vërtet? Jo, jo, i kam dyshime.